Ti Kish me përgu. I kemi rënë xhiro komplet nga Fushë Studen, kemi ardhur gjithë to fshatrat këtej. Po këtë fshatë e pa këtej? Jo, s'u futëm dhe. Qa? Tu, ja. Qa tu një tu qa? Po. Qa bukur e shef aty njëri? Qa bukuri? Jeshil. Jeshil? Po. U tha dunja, qa jeshil? Ku ka jeshil këtu? Nuk ka. Ja. Pse nuk ka ujë? Ujë s'ka. Ujë s'ka për pi, ja. Vetëm e një burim e të te poshtë. Ku ka ujë? Po ujti që vinte Ne lart jemi në hall, në hall. Jeni në hall. Po, me i ka katuni krejt në 2 të natës. Jo që nga jeshil këtu. Që, edhe malu tha. Ha, Këtë duam të gjithë të realitetin, si ne e shohim ndryshe. Ne e shohim ndryshe, realiteti është ky që thoni ju. po kështu është, ja. Po E shef. rrugët, rruga është shumë problem. Rrugë, ku ka rrugë? S'ka rrugë. E shef rrugën, ndër ku do shkoni? Po shkojmë te Shupet do shohim që rrugën e Deri në çështë. Shupenc. Po, deri atje do shkojmë. Ah. Ne shohim një jaca bash avash, se bëjmë makina cop cop cop. Po po, edhe gjithë rruga, A, gjithë be, rruga po, që ta kemi gjetë. asfalt këtë rrugë. Kush do bëjë asfaltin? Shteti. Shteti? Po. Ku është ai shtet? Shteti bullgar. Shteti bullgar. Ah, shteti bullgar mund. Ë? Se shteti jo ma kanë ngordh, më ne vetëm për veten e vet ata. Ju këtu vetë çfarë e konsideroni veten? Verës, Veten ju, çfarë e konsideroni? kot që jetoj, kot. Kot që jeton. Po. 76 vjeç, kot jetoj. Kot. Kot, kot, kot. Si e konsideron veten bullgara, Bullgar shqiptara? apo shqiptar? Bullgar, ore, qa e... Bullgar që flasim ne. Bullgar jeni ju? Po, po bullgar që flasim ne, gjumë bullgar që kemi. Po, Po ça jeni, ça jeni? Bullgar me bullgar, bullgar. Bullgar jeni. E. Po mi pse prisni nga shteti shqiptar pra kur jeni bullgar? Kemi bërë që presim ne? Pse Po- prisni nga po shteti ku shkojmë? shqiptar? Atë mytemi që po zadi këtu? Po ku shkojmë? Po Ne nga kemi- qa vendi, nga qa vendi nga Bullgaria keni ardhur? Ah, ata e din të vjetrit. Kush të vjetit për shembull? E, dikush që është 89 vjeç. Ai mund ta di nga preardhja jonë. Ti se di se Ja. se ke pyet fare? Ja, ja. Këtë pyes, Po do të ketë regjistër atje, nuk ka ndonjë regjistër? mund të ketë dikush, po s'ma merr mendja. Ti do doje të ishe bullgar apo shqiptar? Kush unë? Ti. Unë bullgar, bullgar. Dhe se pas gjuhën bullgar që bullgar jam. Aty e kemi ne, gjuhën e nanës ashtu Po e kemi. shqipen e flisë shumë mirë, shqipen. Po çfarë të bëjmë? Ne i llaf që e dim. Ata që se dim i gaturojmë. Shqip pak, bullgar që pak, turqisht e pak. Edhe turqisht? Ja, më s'e di turqisht. Jo, Po ti turqisht e pak the. Vetëm këtë gjuhë që e dim ne, gjuhën tonë. Edhe shqipe nuk e di mirë, jo. Vetëm bullgarshin di mirë. Ha, vetëm bullgar që. Ha. Me ç'a merreni këtu? Bari ore bari jam. Bari. Po. Ç'a keni ç'a baktish Po, keni? ja, me një lop kam, me tre. Një lop katër. vetëm. Po. Me i lop merresh gjithë ditën? Po, me ç'a të bëj? Merret ajo me ty, po merresh E, me që atë. tani shkova më lava barin atje në pikë të vapës, dimri duhet me e rujt atë. Ka banor shumë të ç'a quhet ky vendi ku jemi këtu? ne? Turqep, Turqep. po. Ka Sa më banor. 30 shtëpi janë gjithsej, ka dy vete vetëm pleq që kanë ngel një shtëpi. Vetëm Pleq, pleq. pleq, të rrit, s'ka një komplet. Po ç'a boni këtu ju? Me ç'a merreni tjetër? Kur gjë me kur gjë, me ç'a të merremi. Eh, Vetëm me lopën merresh gjithë ditën? eh, dikush me lop, dikush Me dhi? me dhi, me dhe dhi s'ka ma. Me dhi s'ka më. Ja, Po vetë takoheni gjithë me këtë katun, as një që dhi nuk i ka. A bëheni me fshatarët e tjerë të zonës tunë, me banorët e tjerë? Shkoni me njëri tjetrin? Pa, shkojmë, shkojmë. Bëheni. Takojmë me të vëllët e Meriqës, me Ostrenin, të vogël, Ostrenin madh. Ç'a bëni? Luni letra, bixhoz, Jo, domino? pa, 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 ato se njofishun. Fare? Ja, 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 ja. Po ç'a flisni? Kur luj ashtu në letër, ashtu domina, vjen te baba me pas më ka të përveshi, tha. Pa, shko me lop! Po, Me lop. Nuk të ushqen këto, të ushqen lopa, të jep qumsht. Shko, shpejt! Edhe, vrap të shtëpi. Prandaj kam gjeli vogël. Që më 64 baba mori policë atë Beratë ku bëhej fabrika armave. Qysh bosh 14 vjeç. Ke punu ke fabrika armave në Berat? Po, po, në Poliçan, Në Poliçan, sa vite ke punu atje? 64. Që në 64 në deri kur? Ha. Deri ç'a viti? 64, në 66 është vdiq baba, dhe në 66. Vdiq baba, Dy vite pasi punua? ha? Dy vite. Dy. Po pastaj? Pastaj të shtëpia. Erdha ke shtëpia prap. Ke lopa Në prap. gurbet, ja, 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 në gurbet. Ku ç'a veni? E, s'kam, për Shqipëri s'kam lanë ndër pa shku. Ku ke shku? Në Shqipëri nuk kam lanë ndër pa shku. Po se në kurbet e qu Në Shqipërinë? gurbet. Shqipërinë e qu kurbet. Po. Shko që më punen në punë, punë shtetit. Kjo zona këtu tani Ç'a pasaporte Është ka? tokë shqiptare apo tokë tokë Shqiptarë është, mo. shqiptare, shqiptare. Ç'a Po ju pasaporte? konsideroni vetëm bullgar. Shqiptarë, tokë shqiptare jemi. Një sekond. Kufi, deri, ku nuk e di. Ç'a pasaporte keni ju? E? Ç'a pasaporte keni? Ka sa për shqiptar, më? Shqiptar, shqiptar. Po, po mi për jeni shqiptar apo bullgar? Po, po shqiptar, pasaportën shqiptare kemi që në kohën e Enverit. A të të ndër të ndër pasaportën bullgar? Po po. Kush i ndron? Po ju thoni që jam bullgar apo jo? Po, po gjuhën bullgar që flasim ne. E flet po, është tjetër gjë, se edhe unë flas spanjisht. Po shqiptar jemi ne urti. Po gjuhën bullgar që flasim. Tu ndërroj kaset.